Autoritetet në Irak po bëjnë përgatitjet e fundit për vizitën e parë të papës në këtë vend. Ai do të mbërritë të premten për një vizitë 4 ditore dhe do të fokusohet në vështirësitë me të cilat është përballur komuniteti krishter atje. Zyrtarët irakian po përballen me sfida të mëdha për organizimin e kësaj vizite, jo vetëm për shkak të kërcënimeve për sigurinë, por edhe për shkak të pandemisë së koronavirusit dhe infrastrukturës së shkatruar nga lufta. Zyrtarët janë munduar që të rregullojnë rrugët, të përmirësojnë drejtimin dhe të vendosin postbllokje kontrolli. Vullnetarët kanë pastruar kishën e qytetit Al-Tahira. Priftrinë të kësaj kishe shpresojnë që vizita do të sjellë rezultate pozitive për këtë komunitet. Shërbimet e lutjeve që do të kryen gjatë vizitës do të kenë prezencë të kufizuar dhe sipas drejtuesve të kishës do të zbatohen masa strikte të distancimit social. Komunitetet kristiane në këtë zonë janë shkatruar nga sulmet e vazhdueshme të grupeve të shtetit islamik gjatë vitit 2014, duke sjellë rallimin e këtyre banorëve.